Me 26 nëntor kisha thirrë një protestë në sheshin para bashkisë. Drejtori i policisë bashkiake, zoti Leonard Palaj, e bllokoi këtë protestë në mënyrë të jashtëligjshme. Në atë kohë unë patë dhe një deklarat që do bëj një kallëzim në prokurorinë e Lezhës. Me 10 orë kam dorëzu kallëzimin. Me 27 shkurt u njoftova për mbylljen e çështjes nga prokurori Sabri Kastrati. Në arsyetimin e tij, zoti Sabri Kastrati thotë se duhet të ishte marrë miratimi nga ana e policisë. Dhe për këtë arsye është dërgu policia bashkjake që ta blokoj. Kjo të regon një loj mosnjohje totale të ligjit nga prokurori, edhe nësa i nuk ishte në djeni, në kalzim, ne kishim, i kishim të regu prokurorit për vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2021, që e saktëson që protestuesit nuk kanë nevojë për leje, vetëm për njoftim. Akoma më qesharake është që prokurori thotë që duke qenë se policia shtetit nuk e ka dhënë lejen, ka shku policia bashkjake dhe e ka ndalu protestën, gjë që s'ka asnjë lloj sensi. Policia bashkjake dhe policia shtetit janë dy institucione të ndara dhe nuk marrin urdhra nga njëri tjetri. Për këtë arsye, sot unë po dorëzoj në gjykatën e shkallës parë të juridiksionit përgjithshëm një ankesë për mbylljen e çështjes. Keni besim të gjykata? Ne do ta apelojmë deri në fund. Mendoni se ka element veprës penale aty, sipas ju? Ka element veprës penale, janë tre vepra, është përdorim detyre, urdhra arbitrare dhe ndalim i të drejtës për të tubuar dhe manifestuar.